Përshëndetje të dashur miq dhe mirëservet. Përsëri po shoqërohemi sot së bashku edhe me një tjetër recetë dhe sot kam vendosur që së bashku të përgatisim një ëmbëlsirë e cila përgatitet në më pak se 5 minuta. Pa humbur kohë, vazhdojmë më njëherë me përgatitjen e kësaj recete. Vazhdojmë tani që ta përgatisim kremin për këtë ëmbëlsirë dhe në një tenxhere pak më të madhe, fillimisht do të shtojmë 1 litër qumësht. Vazhdojmë tani që qëtojmë sheqer, unë do qëtoj 9 lugjeve të plota me sheqer, por nëse ju doni me ëmbël, mund qëtoni më tepër, ose mund qëtoni më pak sheqer, si pas shijeve të juaja. Këto ëmbël sira sot do t'i pregatisim me shije limoni, dhe mbrinda do qëtojmë lëngun e një limoni. Qëtojmë edhe gjysën tjetër, Vazhdojmë tani që të shtojmë një shiste, në total 3 lugë gjile një shiste, dhe 3 lugë gjile të plota me miell. Sa për t'ja dhe në gjyrën e verdh, do të shtojmë nga kjo, kurkuma, ose shafran, dikon gjysëm lugë qaj. Kjo jep vetëm në gjyrë, nuk janë ndronë shijen. Përzijmë tani mirë, që të sigurohemi që kremi do në mbetet pa trupa. Pasi sigurohemi që e kemi përzier mirë mbrenda dhe gjithçka është bërë bashkë mirë, vazhdojmë në zierje në zjarë mesatar, dikon 5-6 minuta, derisa kremi të fitoj trashësinë e dëshiruar. Kremi është zier, është trashur mjaftueshëm dhe është bërë me të vërtit aq i mirë. Vazhdojmë tani që te kremi, qëtojmë 200 ml pana, sa është kështu kremi vali nxehtë. Vazhdojmë tani te kremi, qëtojmë 200 ml krem për ëmbëlsira, hopla ose pana. Rajmë me mikser për 2-3 minuta, derisa të bëhen bashkë që të dy kremat. Tani do na duhet Nescafe e tretur pak me ujë. Unë kam përdor Nescafe 3-në-1, pasi nuk dua që ta bëj me Nescafe shumë të zezë, dhe biskota për tiramisu. Vazhdojmë tani se cilën biskot e vendosim njëherë në Nescafe. Vazhdojmë kështu duke i lagur në Nescafe dhe i shtojmë këtu poshtë në gotë. Vazhdojmë tani shtojmë nga kremi. Shtojmë tani edhe nga një rend me biskota. I ndajmë me dorë biskotat dhe vendosim aq sa ka vend. Vazhdojmë, i mbulojmë tani me krem. Dhe të dashur miq, në këto momente, ëmbëlsirat janë gati, dekorimi përmbi, mund të bëni gjithmonë si pas dëshirës se juaj. Dhe tani për t'i servuar, duhet që t'i lëmë në frigorifer që të ftopem për 1-2 orë dhe pasta janë të gatshme edhe për t'i shijuar. Shpresoj që do t'i provoni edhe ju dhe do ngjeleni të kënaqur edhe nga kjo recetë e lehtë e shpejt e këtyre ëmbëlsirave. Deri në recetën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.